se duke kur e shofë njerëzit. Se ta mundi për stand-up. Çkena. Çao boksa rrava. Kjo është ajo çfarë ka mbetur nga tërmeti i 26 nëntorit, i cili me sa duket nuk ka kursyer as simbolet kulturore të qytetit. Kalaja e qytetit, e cila identifikon Durrësin, tashmë nuk është më, ose më sakt, është coptuar duke bllokuar edhe rrugën. Ky po hodhi. Çfarë bën kamera? Po shikoj. Andaj çifteo. Sa të mbra ka bo, ka presa ritmu i kanë shkatruar mi. Dhe me mu. Po në këtë pakë s'ka pas njërë. Këto janë pamjet apokaliptike që të ofron plazhi i Durrësit pas tërmetit të 26 nëntorit. Po punohet me ritme të shpejta për të rekuperuar jetët njerëzore, që mund dhe dyshohet të kenë mbetur në gërmadha. Deri në këtë moment, bilanci është tragjik pasi ka prekur dhe ka shkaktuar dëme në jetë njerëzore. Ose rublojë pak, pa? Thank you.
Mjafton këtë pamje për të kuptuar atë që po përjeton sot i gjithë qyteti i Durrësit pas lëkundjeve të tërmetit të cilat për fat keq vazhdojnë ende. Një qytet i gjunjëzuar paradhimbjes sepse ka humbje të jetëve njerëzore. Ofto. E ke çu dugë do të futesh në pallatin.